jas të Maqedoni, jas të Maltëzi, që gruaja të ngjiste skenën dhe të sfilonte. Atëherë, në fillim kishte shumë paragjykime. Madje më thonin ama se do vinë gra, më fal për shprehjen, të përdala. Pse duhet të ndodhte kjo ide? Ishte paragjykimi. Dhe vinin gra, regjistroheshin, bëja ato publikimet ke faqa ime e Facebookut, Instagramit, që kjo zonja është pjesëmarrëse. Pas disa ditëve largohenin, sepse merrnin paragjykime nga njerëz, nga të afërm, që shke do shkosh mis. Defilojnë rroba banjo. Rroba banjo, nuk e nxora, ja. Jo. I ruajta pak, me fusane të bukura, të ndryshme. Dhe pastaj ishte i pari ai që u realizua me këto lloj kritikash dhe me këto lloj idesh. Dhe kur morëm vesh pastaj se çfarë ide kishte në thelb ky event, vitin tjetër pastaj ishte më e lehtë për të realizuar dhe ne e përcollëm gjithë ato mesazhe se çfarë eventi ishte ky. Nuk ishte një event modelingu i mirëfill, por një event argëtues, një event social, një mision, mund të themi, për ta përmbledhur. Një event mision që akoma po vazhdon dhe po jep rezultatet e asaj që nisi. Kur do hapni audicionin e radhës? Shumë shpejt, madje për 10 ditë do hapim audicionet, sepse do bëhemi gati për muajin mars, për t'i përgatitur këto gra, t'i regjistrojmë, t'i takojmë disa herë për photoshooting, për udhëtime, dhe pastaj t'i ngjisim në skenë. Më thuaj, ndonjë qoftë histori personale ose qoftë në aspektin e përgjithshëm të grave, të cilat kanë qenë pjesëmarrëse qysh prej organizimit edhe në gjitha këto vikende që përshuajmë edhe pamjet prapa, si kanë ndikuar këto në shëndetin mendor pikërisht të këtyre grave, në vetvlerësimin e tyre, Ja, si që shohem dhe në pamje, jemi në resortin Fafa në Durrës. Unë duhet ta falenderoj shumë administratorin, Fatos që e nishti, që na ka pritur gjithmonë me zemër të hapur, sepse në fakt të hapësh një support këtyre grave që kanë kaluar një jetë, mund themi me shumë peripecira, është diçka shumë pozitive. Dhe kam parë vërtet që ka shërbyer dhe në aspektin social, në aspektin mendor, të këto gra. Argëtohen kaj shumë, kanë zënë shoqe njëra tjetrën dhe nuk ndjen të vetmuar ato që jetojnë vetëm, sepse shumica po jetojnë vetëm për shkak të emigrimit, të fëmijëve. Edhe janë si një familje. Pra ka një nevojë të keni zinxhir të tillë. Patjetër, dhe ndjen kaq krenare për veten, kur marr urata, nuk e di si thoni ju, nga Kosova, që më urojnë kaj shumë, kënaqen kaj shumë dhe më urojnë kaj shumë që ndjen kaq të lumtura kur takohen bashkë dhe Mirgjilda, do da kemi njërën nga to. Mira Myslymi, është shpesh pjesë e organizime më tuaja? Mira Myslymi është një zonjë nderuar nga qyteti i Tiranës. Zonja vjen gjithmonë, nuk ka qenë pjesë e eventin Miss Mama në skenë, por ka ardhur pas shoqeve të veta, i ka pëlqyer organizimet e mia. Ajo është bërë pjesë e grupit ton tashmë dhe në kohën që bënim konferencën informuese për tetorin Roz, zonja Mira u shpreh që kishte kaluar betejën 8 herë me tumore të ndryshme në trupin e saj. Të lidhemi, e kemi zonjën Mira duke na pritur gjatë gjithkohës, ka dëgjuar dhe bisedën tonë para prake dhe mund ta inkuadrojmë tani. Zonja Mira, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni sot? Mirëmbrëma një. Mirë se po takohemi. Më thoni, si shkoi vikendi për ju? Nuk e dëgjova mirë. Nuk na dëgjon, zonja Mira, si shkoi vikendi dhe aktiviteti për ndërgjegjësim për kancerin e gjirit? Në aktivitetin që më bën Gjilda, kemi kaluar shumë bukur. Kemi njohë njërë tjetrin, kemi qarë problemet, kemi diskutuar halet, për çdo gjë jemi